Më e rëndësishme është që liderët e partive politike të merren vesh me zvete për zgjedhje fair se sa për datën e zgjedhjeve, kështu konsiderojnë analistët në lidhje me procesin e bllokuar politik, i cili po hyn në vitin e dytë që nga nënshkrimi marrëveshjes së përgjinës. Sipas profesorit universitar Ylber Sela, liderët e partive politike duhet të mbajnë përgjegjësi, sepse viteve të fundit ka muar demokracia. Nuk është rëndësishme data, sa është rëndësishme që katër liderët politik të ofrojnë kushte për zgjedhje fair dhe korrekt, që nesër ato zgjedhje të jenë të pranueshme për gjithë palët e cilët do jenë përfshirëse në zgjedhjet parlamentare ulë maqionisë. Sipas Johan Bliznakovskit nga Instituti për Demokraci, aktualisht gjithçka që po ndodh në bisedimet mes katër partive politike po bëhet fshehur azi, ndërsa qytetarët dëgjojnë vetëm spekulime. Kuga se postigna përgjina, kur u nënshkrua përgjina, reagimi një pjesë të madhe të shoqërisë ishte se nuk është e mundur të ndodhin të gjitha ndryshime me qëllim që deri në prill të mbahen zgjedhjet dhe kjo u vërtetua. Madje edhe nëse krijohet qeveria teknike, po çse ajo has në përplasje të ndryshme brenda partive, i gjithë procesi mund të bëhet jo efektiv dhe mund të kemi marrëveshje që kur nuk do të zbatohet. Edhe përkundër deklaratave të politikanëve, Bliznakovski është skeptik se mund të arrihet marrëveshje, sepse zgjidhjet e çështjeve të hapura po bën në mënyrë të pjesëshme. Ai shtoi se një pjesë e ekspertëve dhe organizatave civile tashmë kanë përgatitur një zgjidhje që quhet propozim për reforma urgjente demokratike, nëpërmjet të cilës Maqedonia mund të kthehet në rrugë të vërtetë.